Atëherë do përpiqemi të përgjigjemi sa më shumë pyetjeve. For the French Daily Les Echos, a question to both the Një pyetje nga Franca. So the vocabulary, the Commission's assessment on Ukraine is very positive, and yet Opinioni i Komisionit është shumë pozitiv për Ukrainën, por s'janë hapur ende kapitujt. Si mundet të vazhdojmë më përpara për hapjen e kapitujve me Ukrainën dhe Moldavinë? Yes, thank you for your question. This remains a concern for Mbetet një shqetësim për vendet që duan të ecin përpara me procesin e integrimit. Ne po diskutojmë me presidentin e Këshillit për të gjetur mënyra për të vijuar më tej. Sa përket pyetjes tjetër, ky është një proces i bazuar në merit, se të dyja këto vende, pra Gjeorgjia dhe Ukraina, kanë bërë progres. Siç e kemi thënë, është një proces i bazuar në merit. Për të shtuar, nuk ka bardhëzi sa i përket procesit të integrimit. Vërtet kemi nevojë për të hapur kapitujt për Moldavinë dhe Ukrainën. Nga ana tjetër, ne mund të punojmë, ose vendet kandidate mund të punojnë mbi reformat edhe pa hapur kapituj, edhe ne po punojmë së bashku me presidencën daneze mbi idenë se duhet të kemi një mandat nga Këshilli që të ecim përpara me punën në grup dhe për të parë nëse është e mundur që të diskutojmë dhe të bëjmë punën, por na duhet një mandat nga Këshilli për të patur një punë në grup. Yes, thank you. I'm Augustin Palopkaj for Youth and Release from Croatia and co-editore from Kosovo. Question on Kosovo. Sa i përket Kosovës, është në masat e BE-s. Kur do të i hiqni këto masa, sa i përket Serbisë, keni thënë se ka një pikpamje të përzier, nuk duket shumë e përzier. Shpesh duket sikur nuk ka progres ose progres të kufizuar, sidomos në aspektin e medias. A mendoni se Serbia mund bëhet si Gjeorgjia, pra kandidat vetëm në letër? Sa përket masave të Kosovës, ne do t'i heqim ato sa më shpejt e mundur, sidomos mbas zgjedhjeve lokale, të cilat po ecin mirë. Sa përket Serbisë, raporti është kritik. Nga ana tjetër, jemi në kontakt të vazhdueshëm me qeverinë e Serbisë, me presidentin. Ata kanë premtuar se do të punojnë dhe ne do t'i ndjekim këto zhvillime. Ka qenë një vit i vështirë për Serbinë për shkak të protestave të vazhdueshme. Ka një qeveri të re. Në fund të procesit, dhe mbas ligjit elektoral, mendoj se janë zhvillime të mira. Nuk mendoj se Serbia do shkojë në drejtimin e Gjeorgjisë. Thank you. Can you hear me? Yes, we also see you. Hi. My name is Ekrem Krasniqi from the agency. For the commissioner Kos. Për komisionerin Kos, Not in details, the report on Albania. Duke lexuar raportin mbi Shqipërinë dhe nuk gjeta ndonjë gjë On the maritime border dispute that Albania has with Greece. Mbi My question mosmarrveshjet me Greqinë. can Albania A mundet Shqipëria të përfundojë negotiation negociatat, close them të mbyll kapitujt without solving maritime border
pa zgjidhur Greece, member mosmarrveshjen e kufirit detar me Greqinë. There are chapters Ka and kapituj benchmarks and clusters we are dealing with in the accession process. që ne po i zgjidhim gjatë procesit, janë zgjidhje dypalëshe. Deri tani Albania Shqipëria ka qenë e aftë të afrohet për të zgjidhur mosmarrveshje dypalëshe, sidomos me Greqinë, dhe jam optimiste që kjo do të ndodhet në të ardhmen. Thank you. I go back to the press from Lily. Thank you so much. I'm Lily from Reuters. I have a question both for the High Representative and for Commissioner Kos. Actually, two questions. Dy pyetje The për first is, komisionerin the Kos. report praises a couple of the candidate countries for Raporti making përgazon progress on disa the vende rule of për law, progresin but që është when we bërë, talk to experts in por kur the flasim me ekspertët në rajon, tell us that they are concerned, ata na tregojnë se janë të to a shqetësuar lesser extent about, rule of law standards in për most standardet e shtetit të së drejtës në pjesën më të madhe të këto vendeve. that the process is Çfarë mund të bëjë që as you proceset said, a box-ticking exercise. So how can you make sure si mund të siguroni pra që shteti i së drejtës të jetë i fortë, të vijojë dhe të mos ketë probleme në të ardhmen? Sa i përket raporteve, a mund të flisni në lidhje me garancitë që ju kërkoni edhe keni në mendje kur i kërkoni ato? Sa i përket shtetit të së drejtës, Of course, sigurisht që shteti i së drejtës është një nga është me shumë rëndësi për vendet kandidate. Nëse shteti i së drejtës funksionon, media funksionon dhe besimi i investitorëve është më i madh, që do të thotë prosperitet për popullin. Sigurisht nuk është perfekt as në vendet anëtare të BE-s. Progresi që kanë bërë këto vende, sa i përket punës që ata po bëjnë. Pra ne jemi në kontakt me shoqëritë civile dhe kritikat po i marrim në mënyrë serioze. Shteti i së drejtës, standardet demokratike dhe liria e medias janë më të rëndësishmet që ne i konsiderojmë dhe ne po i vëzhgojmë me shumë kujdes. Me metodologjinë e re, ne do fillojmë me këto çështje dhe do i mbyllim pikërisht me këto. Sa i përket antikorrupsionit, në të gjithë vendet kandidate ne jemi fokusuar në punën që këto vende kanë bërë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që do të thotë se po i ndjekim të dhënat që ata kanë, pra dënimet, ndëshkimet, pra të gjithë vlerësimet politike. Procesi i zgjerimit është një proces tranzicioni që kërkon shumë punë, institucionet duhet të bëjnë punën e tyre, ne po i ndihmojmë këto institucione. Një vend mund të ketë ligjet më të mira kundër korrupsionit. Nëse perceptohet në shoqëri se korrupsioni është diçka shumë normale, atëherë ne duhet të punojmë edhe mbi këtë problem, pra duhet të bashkëpunojmë me shoqëritë civile, sepse është me shumë rëndësi dhe duhet të fokusohemi në të ardhmen. Një nga elementet e rëndësishëm të integrimit gradual dhe të përfshihet vendet kandidate do të përfshihen në strategjitë e ardhshme, si mund së bashku të mbrojmë demokracinë në vendet e Europës dhe në vendet kandidate. Organizatat e shoqërisë civile do të kenë strategji se si të angazhohen më tepër, punojnë më shumë në
projekte ose të orientohen në atë që ne kërkojmë si BE, apo në planet e kemi parasysh aspektet në Moldavi, ku liria e medias është me shumë rëndësi, është jetike për sigurinë kombëtare të atij vendi. Prandaj ne do vazhdojmë të punojmë për lirinë e medias, për ta mbrojtur lirinë e medias dhe për të mbrojtur demokracinë në vendet kandidate. Yes, so safeguards, the pre-enlargement review, which will come out in the next weeks, will be a basis for a discussion. We hope that Sa i përket garancive, do të diskutojmë javët e ardhshme, do të kemi disa informacione të rëndësishme për vendet kandidate. Çfarë mund të bëjmë që të jemi të gjithë gati sa i përket procesit të tranzicionit? E vetmja gjë që jam kundër është që të kemi një vendet anëtare të kenë dy cilësi, pra cilësinë e parë dhe cilësinë e dytë. Kur e pranojmë një vend, ata duhet të kenë të drejtat e tyre. Thank you. I'll stay on this side of the press room and then I'll take two questions from remote. Go ahead. I'm very eager to ask. Euroscope Georgia Tamara Ntsubidze. I have a short question. Një pyetje e shkurtër sa i përket Gjorgjisë, a do kemi ndonjë propozim nga Komisioni i BE-s për sa i përket partive kryesore në Gjorgji, ndonjë këshill për ta? Siç e dini, jemi përpjekur që të vendosim sanksione ndaj zyrtarëve të këtij vendi që kanë përdorur dhunë kundër protestuesve në Gjorgji. Jo të gjithë janë dakord, por do përpiqemi të gjejmë mënyra për të adresuar problemet kryesore që shfaqen në Gjorgji. Në nëntor shpresojmë që të kemi një mekanizëm pezullimi vizash që të na mundësoj për të marrë disa masa kundër Gjorgjisë. Kam një mesazh për qytetarët e Gjorgjisë, sidomos qeveritë e kaluara po i thonë qytetarëve, ju nuk po i afroni njerëzit pranë BE-s, ju po i largoni njerëzit nga BE-ja. Nëse jeni të serioz për integrimin, atëherë dëgjoni popullin tuaj dhe mos i burgosni anëtarët e opozitës apo gazetarët që kundërshtojnë qëndrimet tuaja. Let's go to Fiorella. Can you hear me? Yes, hi. My name is Fiorella Belish from A2 CNN Albania, and I have two questions. Dy pyetje nga Shqipëria. Është Brukseli duke diskutuar mundësinë që Shqipëria të integrohet në BE pa të drejtë vote, si një periudhë testuese, dhe sa do të zgjasë kjo periudhë e dyta. Sa realiste janë shanset e Shqipërisë për të mbyllur negociatat deri në 2027? Nuk ka debat sa i përket ndërprerjes së të drejtës së vetos. Në opinionin tim personal, nuk duhet të bëjmë që një vend antar të ketë dy kategori dhe së dyti të gjithë qytetarët e Shqipërisë, pra procesi i integrimit për të mbyllur kapitujt deri në 2027 është e mundur, por duhet bërë shumë, ne e mbështesim atë, por ka ende punë për të bërë. Po flasim për mbylljen e negociatave
Pra kërkon deri në 2 vjet për procesin e ratifikimit që të mund një vend të bëhet antar i BE-s. Thank you. Last from remote, and then I come back to the press room. Julia, over to you. Hello. Hi. My question is regarding Moldova and Julia Sarevan, Republic of Sa I përket Moldavisë, So it's for both. What are the main recommendations? cilat janë rekomandimet kryesore për Republikën e Moldavisë, In which key areas? And në also, cilat janë fushat kryesore ku autoritetet duhet të fokusohen në Moldavi. to open the negotiations until November, but did you mean November 26th? And does it mean that the member state? A mendoni se vendet anëtare kërkojnë të presin? Hungary are over, or if A mendoni se Hungaria është favorizuese për Yes, I have proceset stressed that, integruese të Moldavisë? made the biggest progress. Moldavia ka bërë progresin më të madh, Haven't started yet. It doesn't negociatat s'kan nisur akoma. are not Kjo nuk do të thotë se reformat nuk po zhvillohen. the rule of law. There has been advancement in Pra ka pasur një avancim në ligjin e medias, ka pasur avancim judiciary. në gjyqësor. The reasons that Moldova has been Kjo është një nga arsyet pse Moldavia ka patur një Russian hybrid war. proces shumë të mirë në luftën Work in the clusters. hibride kundër Rusisë. The technical part still has to be Aspekti teknik duhet të diskutohet akoma. the year of 25, not Po flisja për 2025-ën kur as I was saying before. kur po thoja I will stress it once dhe po e theksoj edhe një herë që not Ukraine and not Moldova need Mr. Orban to do the all necessary reforms. nuk është zoti Orban që duhet I bëjë reformat për Moldavinë dhe Ukrainën. Looking for the Ne po kërkojmë që mandate to go një on mandat the working groups. që të angazhohemi në grupet e punës Position of the member states, and we also need to dhe know gjithashtu duhet të dim meaning se what is the goal, what are the benchmarks. cilat janë qëllime dhe pengesat për këtë vend. Once again, the work can go Puna on duhet të vazhdojë që tani. Thank you. We have some 10-15 minutes left. Is it okay if I take questions 2 by 2? Okay, perfect. Then let's continue at the center of the press room. Thanks. Thank you very much. I'm Ivan Mijanovic from Radio and Television of Montenegro. Një pyetje nga Commissioner, Mali of I course, Zi. Can we expect that European Commission A mund të presim që will Komisioni soon recommend to the Council do to të start rekomandoj për on Këshillin treaty with Montenegro, taking in consideration good results and significant që të progress nisë Montenegro procesin has integrues made in this report, and for Vice President për këtë Kallas, vend, duke pasur parasysh edhe hapat e mëdhenj që ka bërë ky vend. countries that have 100% alignment with foreign and security policy. What is the European Commission doing? Çfarë është duke bërë Komisioni Evropian për të ndihmuar of constant and consistent secilin vend that also për të could have përputhur repercussions to their economies? Thank you very much. politikën e jashtme me ato të BE-s. Take another question here in the front. Go ahead. Bruno Waterfield, Times, London. Next question for both of you, but particularly Commissioner Cos. You said to the FT that you wanted to avoid Trojan horses. Are you implying that when there was the previous enlargement along with Slovenia, Estonia, there were some Trojan horses who came in who could have been picked up and stopped? Could you tell us perhaps who they are or what you meant? And you talked about in terms of these changes to accession treaties, you described it as a kind of probation. How do you avoid that becoming an inferior status? And how do you avoid that actually sending a negative message to countries like Serbia that they are not equals, they're not true Europeans? Yes, on the question of the alignment of Sa I përket foreign and security